Ju keni firmosur një marrëveshje me bashkinë për gjithë të proces që po ndodhe dhe me shembjen e banesës suaj për të shkuar ndoshta edhe në një tjetër banesë me një bonus qeraje. Atëherë, marrëveshje me bashkinë nuk kam firmosur dhe asë faktën e këta kushtet që kanë asë nuk kam në mend të firmos, por kam bërë aplikimin për bonus në Tiranë, të ofrojmë, dhe të faktën aplikimin në e kam bërë me datë 7, me datë 6 janar, dhe dëmën data sot është 28 dhe akoma dëmën nuk di nëse jam apo jo përfitusi ato gjëje. Stafi njësis 4 ka bërë pjesën e vetë paktën për saj përket informimit, por nuk e di se ku ngjesin gjërat. Dhe një kohë mua me duhet të përballem që të shkoj e para të gjej shtëpinë me qëra, dhe e dyta, pati atë ta kesh gjetur duke llogaritur dhe çmimet që janë goxha të rritura dhe aktualisht unë jam tentativa për gjetur një shtëpi me qëra prej 300.000 lekësh të vjetra, por fakti është se nuk është vetëm ai 300.000 lekësh që të paguash muaj për muaj, sepse duhet të bësh edhe një parapagim për një muaj tjetër. Dhe nga ana institucione ato thonë jo prit sa të bëhet mbledhja e këshillit bashkiak ose mbledhja radhës, nëse do rrinë presim atë, prit se, por duke pas parasysh si të rrjedhin gjërat këtu te ne, shikosh edhe mrapa shtëpinë ja. Sa antar jeni në familje, zoti Laçi, dhe sa është bonusi i qiras që ju përfitoni? Atëherë, unë jam bashkë bashkëshortën time dhe dy kalamajt e mi, dhe për sa i përket bonusit nuk të them të drejtë, nuk e di, domthonë sepse prevalon dikun sipas komunikimeve që ose informacionit të marrë të teknjesia, një deri në tre persona është 100.000 lekë dhe 3 deri në 4 është 220.000 lekë. Në krahu tjetër nën kryetar të bashkive dëgjon duke thënë se është 270.000 lekë dhe nuk di asun ku të referohemi. Na qartë. Mirë, ju duke qenë se keni edhe familjen tuaj në këto momente që është pa shtëpi, ku jeni vendosur për momentin? Po paguani diku vetë qira apo po strehoheni tek të afërmit tuaj? Aktualisht unë për tre ditë të para kam ndenjur tek të afërmit e mi dhe pastaj kam arritur se të bëj të mundur të gjej një apartament 2+1 me qira dhe kam dhe kontrata ose pagesa qira që mund të paguaj për atë apartament është 300.000 lekë të vjetra. Pra, 30.000 lekë të reja ju do paguani në këtë moment e pra të shtëpi që keni gjetur për të jetuar së bashku me familjen tuaj? Saktësisht 600, sepse duhet lënë edhe një muaj para pagesë. Po, e kuptoj. Por nëse në rastin më të mirë, nga bonusi i qeras ju do të merrnit 27.000 lekë, kështu e u shprehet më herët, e në rastin më të keq është ai skenari tjetër me 20.000 lekë, apo jo? Me 22.000 lekë. E qartë. Ose 22.000 lekë ose 27.000 lekë, por gjë që unë këtë pjesë nuk e kam të qartë në sensin që se thash, të stafi, të informacioni që është në rëzën të kënjësia, të kënjësia 4, në rëzën që është mund të jetë dëmon 22.000 lekë. Ndërsa, kur dëgjon në kryetar e bashkisë në për media, ato shprehen që është maksimalja 27.000 lekë. Nuk e di se kujt i referohen dhe të them të drejtën, mua më intereson problematika ime dhe nuk dua të di se kujt i referohen ata, sepse kanë punë të tyre, politika të tyre dhe është diçka tjetër. Banesën e keni gjetur në zonën ku ju keni jetuar deri tani apo keni shkuar diku më larg në periferi të kryeqytetit për ta gjetur me këtë çmim? Më është të dashur ta gjej këtu sepse për shkak të shkollës së Kalamajve dhe Kofshit. Dhe nuk mund të largohen. Domthonë deri diku është detyruar sepse mjaft po vuajnë atë dramën sociale ose problematikat që shohin, domthonë tu ku po qëndrojnë përballë me është kofshi që ka vajza dhe drejtarët që ka përballë edhe ajo mund domthonë si s'ka parë shemin e shpisë dhe shëtërimin tonë për misajat, shëtë do gjëma për zëdi, sepse normal të do i hapin drejtarë dhe do i shofin. Dhe për këte fakt mua, unë jam i dituruar isha i dituruar me faktuar të dhe një banes diku këtu afër për shkak të
shkollës dhe kopshtit. E qartë, e kuptueshme. Por, do doja t'ju pyesa, duke qenë se ju keni edhe dokumentat e duhura, legalizimin e shtëpisë, por gjithashtu edhe certifikatën e pronësisë, ju keni nisur një proces gjyqësor, apo keni ndërmund t'a bëni një gjë të tillë? Po. Atëherë, është bërë, është në para se vinin, domthonë të realizonin shembjen e shtëpisë, i mëtoja bashkë me policinë e shtetit. Atëherë, unë kam qenë në proces për pritjen e datës së gjyqit për sigurimin e padisë, por duke marrë parasysh arrogancën e kryesorit të IMT-s apo kolegëve të tjerë, domthonë letrën që u tregova unë që është depozitimi se kisha në gjykatë për këtë pjesë, nuk u mor fare para si thjesht i hodhën një sy sa për të thënë. Dhe nuk është mor asnjë gjë tjetër për bazë. Pastaj unë me datë 18 kam datën e gjyqit të radhës, shpresojmë që gjykata dhe drejtësia të shkojnë në vend, sepse është një diçka tepër e padrejtë. Në mënyrën që duhet ose të paktën më sa shofun duhet rregullosh gjëra paralelisht, jo kap një familje hidhën në rrugë, cili tjetër, këto do më njënë gjanët pak kulturëshën, sikur këta s'kanë familje vetë, sikur nuk e di, sikur janë për një nga nëjë planet tjetër, s'kanë lidhë në ndjenjë një zorë, apo ma të që... I keni pasur edhe ndo një dokument për gjendjen e shtëpisë për para se të shembej, në mënyrë që të paktën të dihet edhe dëmi që është shkaktuar? Me falë të lutë. Po them, keni pasur ndonjë dokument që vërtetonte edhe se si ka qenë gjendja e shtëpisë përpara se të shembej, në mënyrë që edhe të përllogaritet një dëm i asaj çfarë ju është shkaktuar ju? Atëherë, unë në shtëpi kam pas orëndit shtëpiake, një pjesën më rroba trupit, rrobat e kalamajve, kurtat e kalamajve, çdo gjë. Dhe duke marrë parasysh duke logoritur që unë, sepse i gjonë shumë mirë dhe shpesh herë të ato, jo ju kemi njoftuar disa herë, ju kemi njoftuar disa herë, po të rrik, shumë e vërtet nga ka njoftuar disa herë, por problemi është si mund të prishet një shpi që është pasurje palurishme me hipotekë, konform do regulli, do ligji, dhe është pajisur me certifikat pronësie, si mund të prishesh ti me një njoftim. Dhe kjo ka qenë dhe arsia sepse shpesh herë me dojdojnë mua dhe pëtonë, jo, ti zdu të kishe lënë kalamajt e të uja ti. Jo, jo, nuk është, sepse ti nuk mund të aprishe, nuk mund të aprishe shpinë me njëftim. Nuk prishe shpia me njëftim. Po, cila ka qenë, zoti Laçi, cila ka qenë përmbajtja e kontratës që ju kanë sjellë dhe pse nuk e keni firmosur? Me qëfar nuk bini dakord në ato kontratë që ju kanë sjellë për të firmosur? Vetëm kontratë nuk do doja të atuaj atë, do më dhënë, unë do ati juristi që e ka formulu atë kontratë si vitë turpë për atë shkollë, ato atë vitë shkollë që ka marru, sepse të bësh një kontratë të fillë për supozot që tjetë dy persona, dhe e gjithë kontrata fillon me pala dyti garanton parës, pala dyti garanton parës, pala dyti garanton parës, po parës, të nga garanton me.